Unë e mas pare për këtu për to, këtë pjesën mikrofona, kjo ka posë stel për fillimit me Blerën, ka një kam folë pa mikrofona shumë herë, e dyta për punën e me Lumbardën, është vërtet, se unë ju më konë të pi për vete, e në konë edhe Lumbardë edhe Donati, a ardhje ullë aty, edhe ma ke shkel komen, edhe ke bo me sy ka Lumbardë, që në nashta... Me sy ka Lumbardë? Po, nashta, që në në bo nashtë shumë transparent dhe publikut, që edhe vetën e që shkajat pjesë, se e ke bo që të gjezë, dhe me thonë... E ke po dhe po tash, a të mbroj ty e të rej publikun, e që më të mbroj? Jo, daj, s'ke më në mbrojt mu e që e këshu me fojt drejt, dhe me thonë... Edhe këtë pjesë është e kam po publiku promë, ka që di me thonë. Oke, kemi komenta, hajde lu një pojnë, mështë me spjërë publiku ka po pyjtjen. Që kjo gjithë, e njejta sen, që e bone me sanktione, një pyjtje publiku, e nove me mani publisitate. Lecu pyjtje, e keni kuptu? Jo, se ka kuptu, lecu pyjtje, po lecu tuna. Lecu me rëtë pyjtje, lecu pyjtje. Unë e qasë o senet tila nuk boj edhe s'kom bërë. Lecu pyjtje, lecu pyjtje, lecu pyjtje. E, vesh një minut, vesh një minut. Jo, kini drejt vesh komenta me boj E janë të përpytje, ledzoja dhe jërë, hipokrizin, ledzoja dhe jërë. Ledzoja dhe jërë, ledzoja dhe jërë. Moderator, apo e shpak, ju lutna se e kam për obligime me mojtë se ci, ju lutna. Shkojmë foljëm një ka një, jo kretëm me një. Më në bëmë brojtë.